Jo, pa tjetër, opozita nise në një disbalans shumë të madhe pushtetesh në krasim me opozitën, dhe pavarësisht disbalansës apo viteve të kaluara të vështira për opozitën, me gjitha të gjithsesi, gjitha sistemet ju vendosën prap kunder për të munduar të cënuar sa më shumë, për të mos të registruar në kohë, për mos pranuar kandidatët, më pas për detyruar formime aleancash, për të hequr kohë televizive, për të hequr fonde, komisioner, vëzhgus, numërus, pra i dilit gjitha dhe nuk dua t'i rikthehem. Por, disbalanca ka qenë absolute, pa tjetër, pse u bën të gjitha këto? U bën për të dëmtuar sa më shumë që ishte e mundur. Njëri element. I dyti element ka qenë një fushat për pushtet vendor, qëllimisht dhe gabimisht e quar në spektër politik nga pozita, pra pushteti vendor, ne dim fare mirë ka të bëjë me shërbime dhe administrim shërbime që janë për qytetarët dhe nuk ka gjë më jo politike se sa kjo, e me gjitha të u diskutua vetëm teza politike, ma dje që ka përcenin kufit e Shqipëris, jo më të flitet vetëm për bashkinë në fjalë. Edhe kjo bëj qëllimisht duke marrë parasysh pjesën që njerëzit janë shumë të zhgënjur, nuk i pëlqen të dëgjojnë. Ne jemi të gjithë qytetarë të vendit dhe kemi parasysh këtë që jam duke thënë unë, pra duke ja përmendur në mënyrë të vazhdueshme, ndodha që quhet dekurajimi i votuesit ose supresioni i votuesit, i cili ne e dimë fare mirë që edhe kjo është në disfavor të opozitës. Do të thoni ju me drejtë, pozita është kundërshtar politik, kështu që mund të përdori këto lloj armësh në favorin e vet. Patjetër nga ai kuptim nuk ka asgjë që nuk e ndalon, që e ndalon këtë drejtim, e ndalon bëj gjëra tjera, përdorim administrate, përdorim fondesh publike, përdorim e forcave të krimit, këto patjetër janë ndaluar. Nga ky krama e ndalon një parim i madh, që është parimi demokratik që neve jemi me kemi një vizion perëndimor që duam të shkojmë përmes votës në marrjen e vendimeve dhe në zgjedhjen e përfaqësuesve, që do të thotë në asnjë vend nuk është e mundur që t'i lejohet kryeministrit të vendit që t'u thotë njerëzve mos shkoni të votoni, aq më keq falënderit që zvotuat. Pra, këto janë sjellje klasike monarkie apo diktature. Po. Neve duhet jemi gjithë bashkë, pavarësisht kë votojnë njerëzit, pra pas një lloj diskutimi ato të votojnë atje ku mendojnë që do kenë një të ardhme më të mirë, atje ku mendojnë që ka një program më të mirë, atje ku mendojnë që janë përfaqësuar më mirë, por duhet të votojnë, sepse kjo e drejtë e votës është fituar me shumë mund, është fituar me shumë gjak nga paraardhësit tanë, nga baballarët e gjyshit. Dhe të kesh një të drejtë sot për cilën kanë luftuar ata e ta hedhësh më njanë si diçka pa vlerë, kjo do të thotë mos respektim rrath pari rrojnjve tona. Kështu që neve duhet jemi shumë të qartë që kjo është fatkeqësisht u bë një precedent si vjet dhe i cili mund të na çojë shumë mbrapa për sa i përket konceptit demokratik. Vota është e vetmja gjë që e ndan qytetarin nga diktatura. Po, mirë, zotë Ali Mehmet, Qytetari duhet të përdorë pavarësisht. votën. Heqim këtë element dhe po e kthejmë, se besoj se këtu e kishe pyetje.